Por prap, është ne jetojmë pikërisht pra në një farë mënyrë po, që dakord. Nëse është shkruar që do ndodhi diçka, do ndodhi, domethënë edhe është. Përpara se të bisedojmë edhe pak me Hoxhën. Ku është ky informacion? Nga ka dalë ky informacion bazuar te cilat studime që shpirti peshon 15 gram? Ose vlen 360 milion euro. Pra një pikturë e cila është objekti më i shtrenjtë në botë, edhe se ari se diamanti nëse shtron në milimetër apo në dimension, vlen 360 milion euro. Shpirt është ai, pra shpirti i artistit. Dakor, po pse? A di si puna se është? Se nga që tha, kjo është masa energjisë. Është masa energjisë, po, po, po. Është domethënë. Ajo energjisë, se çfarë tjetër, një pikturë, pra e kupton tani nesër në fizik, thona, mund më pikturosh vdekjen? E vërtetë. Dua një fizik, domethënë, në fizik po ta bëjmë të mundur. Fakti ekziston në art, morti. Në të gjitha muzeumet ke mbretërit e kishin lënë me testament që të lutem mund, pra por është ajo pjesa fizike që i pikturojnë, e kupton? Dhe nësa kjo që thot artistin për shkak teknologjisë është më magji. Pra ka një lloj që ne wow, magjepsen. Mbas një viti të rinë do qeshin me një tjetër, thotë, atë shkoj të vdes për 7 minuta dhe po kthehen prapë, e do kthehet në lojë. Se lojë është. A se mendoj që do njerëzit do shkojnë do vdesin dhe do rikthehen? Do vdesin. Ai eksperiment që bën. Nga ai unë besoj në këtë rast Hoxhës më shumë, i cili është shumë i ftohtë dhe thotë gjërat kanë ndodhur më parë dhe thjesht sot ndriçohen në një trajt tjetër. Pra kanë ndodhur në formën e pikturimit dhe sot po ndodh një teknologji tjetër të asaj që quhet inteligjenca artificiale.